Kjo është sigurisht është një gjëra që na kanë dhënë në kolektiv profesorëve të gjimnazit në Skënderaj, ato që punuar 20 vjet si profesorë gjuhë shqipe, kolektivi i madh e kanë dhënë ngjarje. E njëra prej tyre është kjo. Njëri një koleg i hyni, pa bileta ashtu edhe kushëri imi në ajeti e thënë dorën, edhe na shkruajmë me po, normal që shkruajmë. Një grup, 4-5 vit, shkum aty edhe na pritje mirë, thale, edhe për thetë njënë për tyjnë, është hajke regji i madhe njëjë, ta theratje, këta njëjë një drezukën, profesorën e historisë, tha për thetë, tha jetë, tha theve dërëra, tha po vëlla, tha për e bon, tha, shqyqyr, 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 a jeti, tha, i drezë, tha, për nuk ka dhulla, pse tri herë shqyqyr, tha po, me të ka dhërë gjushja, tha të parën herë, tha shqyqyr, që këtë thujë dërën, se këtë thujë kryjtë, se ma keqë. Tha, e familje, valoj. Tha, dëtën herë, tha shqyqyrë, që këtë thujë dërën, se këtë thujë kamë, se ishte me të mrena. E, tha, valoj, mirë. Tha, tretën herë, pëse? Tretën herë, tha, shqyqyrë që këtë thujë ti, e se këmë thujë one. E, tha, që tonë së ta fali kur.